Din Broma, Liona. Din Broma. Sa të shkon ajo bluza. E di, të thash ta veshësh për një arsye. Po pra, sepse, e vesh apo? Po pra, je asistentja e dentistit në këtë studio dentare. Oh. Po. Mm-hmm. Dhe do të vinë dy persona, dy klient. Okej. Okay. Ja ti presim. I presim. Mm-hmm. Albano, ti ke 3 dhëmballë për të hequr. Juli, ti hiqesh sikur nuk e frikë. Oh. Përshëndetje. Ti ke si ibuprofen? Tu, oh, zotri. Si jeni? Përshëndetje. Kam një mbushje. Një mbushje. Okej. Okay. Domethënë se kam, duhet ma mbushni ju, po duhet të kem mbushje. Si quhesh? Urdhë? Si quhesh? Julian. Okej. Okay. Ha. Atëherë, një mbushje? Mbiemri se doni, ha? Po, hajt ma thuaj. Hama? Hajt ma thuaj. Hajt. Dy. Okej. Okay. Atëherë, një mbushje të kushton 30.000 lekë të vjetra. Po, mbas mbushjes, ta shoh sa e keni mbush, pastaj. Okej. Okay. Akomodohuni aty, lutem. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Më thuaj. Kam një zënë dhe një zëndal për të mbushur. Ke dy, do me thënë. Mhm. Okay. A është një doktori? Pa tjetër, është një operacion të shpejt, po që do mbaroj shpejt, kështu që... Ju këtu punon. Po pra, sigurisht tu. Shumë mirë. Mund të akomodoni dhe ju pranë zotërisë. Po mund të akomodoni. Mund të ndërnë ditarit se s'po e mbaj dorën që nga që më dhëmin zëmë. Ose keni këtë klinikën mund gjitë me lanën. Bydhe që ditarit, të i dorën. Okej. Okay. Falem diri. Ullon e zëtë. Vjen pak era kak. Oh, diçë. Oh! Kush e di si e ka hallin? Çka kem? Fani, ju erë parë këtu te kjo klinik? Po, për këtë dhëmbin po. Jo. Në përgjithësi të kjo klinik. Po. Ka ardhimri, dojnë duke qardru. Më falni. I digjoni dhe i të zhurmat e bëj kam unë nga fërnet i djeshëm. Më bënveshëm. Zotri, ju lutem, qetësoni, është një procedurë normal operacioni. Nuk ka asnjë gjë për të shqetësuar. Procedurë normale, ai duhet të bie me gjunë në gjoks. Po jo, mo zotri, qetësoni, asnjë gjë nuk ka. O goce. Po zotri. Urdhra. Me sa e shisë një kilën e mishit të? Po të shkemë, zotri, po të shkjo që të zohë, mu zotri që të zohë. Jo, më falj. Doktori, e ka dorën e lehtë. More, e, nga gjithë bota vinë këtu vetëm për të vizituar, vetëm për të ishur dhëm nga i. Nga gjithë Balkani, e? Ore, bota, po them. Më falni, si ka lutë, mirë? Mirë, doktor, si ka lutë. Asistente të lutëm i thuaj asaj zonjës të vita marri vjerën se ja kje pagojen. Okay. Do të prisni pakë, mos u shqetësoni. A gjo që tha këmë urti? Ja që pagojnë, tha mund të gjua mua. Ja që pagojnë, mu. Oma, një mund që duham të mund. Urti, Ika. O, zotri, Ika, për zotri, shumimi, zotri, Ika. Zotri, ju lutem Ika, shumë, mos përhapni panikot. O, zotri. Mos përhapni panikot. O, që për që pjegoje, mu. Ju lutem shumë se keni paguar leket, tani ulluni aty. Ulluni, qke? Qetëso, mos përhap panik, nuk ka asnjë gjë, është një procedurë normale që po bën doktori. Kjo është normale me çep gojën tjetri, normal. Është normal me çep gojën. Shumë normal. Alo. Familja Sakati? Po mund të vini ta merrni vjerrin tuaj, lutem. Po, është gati. Faleminderit, po ju presim. Cubi, ti vjen të marrësh vjerrin tënd. Si kaluat? Përshëndetje. Erdha që të marr vjerrin. Po, më tha që është gati. Urdhroni. Ta pres këtu? Po, uluni aty. Okej. Edhe? Si jeni mirë? Si jeni zonj mirë? Mirë. E dashkëri shumë vjerrin që kujdeseni për të. Dua të ta japun lajmin e keq, po. Ata që nuk i kanë bërë vjerri tuaj aty brenda. E di se kështu është kur nuk të qepet goja. Po si është mohabeti?
Për çfarë keni sjell vjerrin ju sot këtu? Se dëgjuam ca gjëra këtu prandaj edhe po. Jo, ishte çka më thjesht, ai thjesht vdiq, edhe ne sollëm që të mbyllte gojën se i mbeti goja hapur. Edhe me atë rast, jo që edhe ca dhëm floriri që i kishte, ti mbaj për vetë se se dihet. Po s'ka problem, jo, unë do ta marr tani, nuk. Më falni një sekond, ç'a ishte duke bër vjerri që vdiq me gojën hapur? Ose ti më sa hëngri buk? Buk po direkt. E, po s'ka po kështu. Po i ngeli goja hapur dhe ne s'mund ta varrosim ashtu. Isha asistente rrove dhomën e qenit, merre. Ha? Ki? Më fal, po si u kaput? Atëre tjetër, po vjerri. Zonj. Ç'pati vjerri që kaput që vdiq duke ngrënë? Po u kput direkt, mos e unë i rash me sopat pas koke dhe direkt u kput ai. Hajde, ça. Zonjë keni gati? Është mirë, ëh? E keni paketuar mirë? Po. Ja, ndonjë këmbë juaj është këtu, ky ka dhënë mbi qenin. Se mos e kam bërë ndonjë këmbë jashtë, ndonjë dorë, ndonjë gjë. Jo, mo jo, çfarë ka gati këtu? Mirë, okay. Top ben straf kula. Djema. Më falni. Me kratuleta. Mirë, ju dëshai? Po, jam u shifë. Ja. Ka të shofëm, ja të shofëm. Inshallah ta kam bërë me letër alumini, mos kulloj rrugën. E ka paketuar mirë doktori. Hajt në rupafshim, në rupafshim. Mirë pafshim, mirë pafshim. Bisjan, ti nuk e ke frikë heqin e dhëmve, por dhe altë paguash sa më pak. Nuk të njoh fare, po të kam vla. Nuk të njoh fare se kam idenë ku që po të kam vla. Gjo, ne jemi më në dona vrafë. Nuk ka raste të ndryshme, mu më sprap një panik. Si ka lutë, mirë? Mirë, falem deri. Pa, tu shë është në fundit. Tuk, tuk, tuk. I fundit jam unë, unë do i hy fundit fare. Si jeni mirë? Përshëndetje. Mirë, u lodhet. Si ka lëve, sa kushton një heqje dhëmbit, lutem? 30.000 lekë të vjetra. Po, a boni ulje mua me që kam 5? 5? 5 copë. 5 copë? Po pre? 5 dhëmb për të hequr? I kam rrujt pra që ti kapja me ofertë, 5 copë. Hajde, o zemër, hajde. Laksu, qëtësu. O, qo pak ti t'lutem, qo pak, qo. Ropshë, qa shërbimi, e. Më thanë që është veni mirë këtu, po se besova. Do një që për t'pirë, mos u merakos për asë një gjonë, jam këtu në shërbimin tënë për qëfar të duash ti. Falim dhe. Qëfar do për t'pirë? O, vajzë. Qa t'dush ti? Shumë po e trajton ti, djalin. Neve du t'me heqë se cili nga 5 dhëndë nga bësh kështu ti? Vjen keq. Të lutem shumë, zotëri. Më dëgjoj një sekund. Dalë më ta dëgjoj një sekund, urdhro. Unë merem për ata që janë bi 5 dhëmb për të reguluar edhe për të hequr. Dhe që? Po pra, unë kam një shërbim... Qa ju bëndi atyre që kanë bi 5 dhëmb? Po pra, kam një shërbim special që e bëj vetëm unë. Rofsh, shërbim special, special. Po pra, merem vetëm unë. Falim deri. A ma vjen kesh se ishin 5 dhëmbe si, për ju ishin nga një. Oke, jo, shënuma, shënoj një 7 që mua, kam 7 dhëmb. 7 dhëmb, shënoj. Albano, bërë, 7 dhëmb. O ti, goce, mi iqë të tëra, se s'kem që i du. Oke, 7? Shëno, 20, sa do ti, tëra, 22. Të tëra plus 3 mua. Vjen kesh. S'ka më, më të tëra plus 3. Na, do ti heqë vetë, kalujem direkt e pjesë e dhomë. Po prit, po prit. Jo. Një, një. Po prit, po. Qa bën? O, zotri. Le ti heqë, a ka mund si, unë do heqë gjitha, së është problem. Gjitha? Po, po bën ti më vla. Le ti heqë dhe... Se po fërën të në flëri? U kam 32 dhëmb. Po. Hajde që të thotë. Hajde më zotri, hajde. Për 2 minuta do kalojmë në dhëmbën speciale dhe do të vijë që të kemi pa. Na. Po një sekondë, një sekondë. Po një sekondë më shoqë. Vishu tash se jo sa të gjithë. Po jo më vlla, se s'kemi vdekur ne më vlla. Jo, që edhe ti, ka të gjeshë atë gjykte nga fundis. E, po tashi... S'kam, dhëmë. E, se ngeri një vënd bosh, hajde. A, unë i kam heqër që tje. E, o zotri, e, po që të soni një sekund. Jo, që më të më thina, që e shqojmi. Po pra, po, po, hajde, nga që të soni, që si nga premtoje. Po pra, po, të që të soni. Ofertje, ofertje, hajde, oferta, kosh oferta. E gjitha kjo. Mos i thua shqoj se që janë keq. Kure thua. E gjitha kjo ishte një shaka, që ta që të soja, që mos përhapte panik kot. Nuk, ato shërbimet speciale ishte që të që të soje, ishte një shaka. Na, hyje. Se, ma mori më ndesh do kishte një gjë nga këto. Vazhdo. Ashtu, ha? Po që t'ju themu një tani, që të bëni?
Qeshje perfekte. Vizitoni klinikën tonë dentare. Debil me qyre. Klinika josh. Se ju premtojmë, ti dhe regulojmë dhëmbët, ja shkullim dhe ato dy që kanë gelur. Farë ta bën femra, ta bën as dentisti. Faleminderit. Rofshi. Ta gjinamë, ta gjinë bomë. O Albano, o Albano, ta gjinë bomë. Qa të bëjmë? Qa të bëjmë? Qa të bëjmë silën? Qa të bëjmë? Po, o Edi. Edi, qa të bëjmë dashi, ta marim e Leonë dhe dhoma. Jo, shiko, gjithë një dhëmbët se i bashkon doktori bën urë, ato që keni. Shiko, këto dhëmbët janë këshu. Po, po, tani që ojë që gjithë dhëmbët. Kamile.